Ataturku dhe urrejtja e tij për mbretin Zog. Një nga figurat me ikonike në fillim të shekullit të 20, Mustafa Kemal Ataturku, mbahet mend si udhëheqësi i cili dori nga hiri i perandorisë osmane për të krijuar Turqinë si një republikë sovrane. Si president, kontributet e tij në zhvillimin e një Turqie moderne e laike ishin aq me ndikim, saqë edhe sot fyerja e kujtimit të tij konsiderohet krim që është i dënueshëm me burgim. I lindur me emrin Mustafa, më 19 maj të vitit 1881, si i ri u fut në ushtrinë e perandorisë osmane, e cila i kishte kaluar mbi 600 vjet nën kontrollin e hapësirave të mëdha të Mesdheut. Pasi ndoqi shkollën ushtarake, merr pjesë si ushtar në luftrat kundër italianëve në Libi, nga viti 1911 në vitin 1912, edhe më vonë ka ndihmuar forcat udhëheqëse në bllokimin e aleatëve për kapjen e Stambollit në fushatën e famshme të Gallipolit gjatë luftës së parë botërore. Përpjekjet e para politike erdhën në vitin 1919, kur organizoi një revolucion nacionalist për të përzën pushtetin e huaj nga toka turke. Pasi shënoi fitore vendimtare kundër grekëve dhe armenëve, siguroi traktatin e Lozanës në korrik të vitit 1923, që njohu Turqinë si kombi pavarur. Më vonë atë vit, kuvendi kombëtar themeloi Turqinë si republikë, me Ataturkun si presidentin e saj të parë. Si kryetar i shtetit, Ataturku ndërmerr një sër reformash të thella që kërkonin të krijonin një shoqëri më laike, moderne dhe të stilit evropian. Ai ngriti fabrika në pronësi të shtetit dhe rrjetet e kurudhore, miratoi ligje në lidhje me barazinë gjinore dhe të votës së grave, si dhe futi një program perëndimor që bëri që Turqia të miratoi kalendarin gregorian dhe alfabetin latin. Më të diskutueshme ishin reformat e tij fetare, të cilat shfuqizuan ligjet shekullore islamike të kalifatit. Ai gjithashtu mbylli shkollat fetare dhe gjykatat, hoqi ligjin e ndalimit të alkoolit edhe ndaloi gratë punëtore për mbajtjen e shamis. Ataturku shërbeu si presidenti i Turqisë për 15 vjet. 3 vjet para vdekjes së tij në vitin 1938, ati u dha mbi emri i nderuar Ataturk, që do thot babai i turqve. Kjo sepse figura e krijuesit të shtetit turk ka dal jashtë kornizave të zakonshme dhe është kthyer në mit dhe kult. Mirë po ai nuk ka bërë shumë për Shqipërinë e shqiptarët. Fatkeqësisht, ndonë se i dinte rënjët e ti shqiptare, a i bashkëpunoi me serbët për t'i shpërngulur shqiptarët nga Kosova, ndërsa nuk ka respektuar as Ahmet Zogun. A i ndoshta ishte i vetmi që reagoi ndaj krijimit të mbretërisë së Shqipërisë me goditje grushti në tryez e fyerje. Çfarë? Ta pranoj? Jo, unë nuk do t'a njoh kur, mbase do t'jem i vetmi në botë. Kjo nuk ka rëndësi, ju betohem, ju jap fjalën që nuk kam për ta njohur. Duhet të dhënë shembull. Një njeri i zgjedhur nga njerëzit nuk duhet ta tradhtoj kur betimin e tij, kur. Ataturku porositi gazetarët që t'i shkruanin fjalët e tij fije për pe. Ndërsa kur pas disa ditësh takon një diplomat shqiptar, e pyet me cinizëm: "Asaf Bey, shoh shumë fotografi qesharake nëpër gazeta. Çfarë po ndodh në Shqipëri? Po vini në skenë ndonjë operet?" Ataturku ishte nënçmues ndaj arritjeve sado të vogla të Zogut dhe veçanërisht ndaj aleancës së tij me Italinë. Kështu marrëdhënie diplomatike mes Shqipërisë dhe Turqisë u ngrin për 3 vjet, transmeton Telegraf.